Gjykata e posaçme ka lënë në burg ish ministrin e shëndetësisë Ilir Beqaj, koordinatorin e SASPAQ Ermal Kurtulaj, ndërsa ju ndryshua masa nga arrest në burg në arrest shtëpia Alfred Nikolajt, administratori një shoqërie tregtare për abuzimet me fondet e Bashkimit Evropian, ndërsa Prelton Marinin ula në fuqi masa arrest në shtëpi. Bledar Leka e Bjon Aziaj u njohën me masën detyrim paraqitje. Në mbrojtjen e gjatë që bëri para gjykatës, Ilir Beqaj mohoi me forcë akuzat për korrupsion, mashtrim, abuzim me tendrat dhe fshehjen e pasurisë. Ish-ministri kërkoi gjykatës lirimin duke ofruar garanci pasurore prej 50 milion lekësh të vjetra, por togat e zeza e rrëzuan këtë kërkesë. Gjithashtu gjyqtare Rudina Palloi rrëzoi dhe kërkesën e Ermal Kurtulajt për lirimin nga qelia me garanci. Kam shitur para disa ditësh automjetin tim Audi Q7. Parat mund t'i vendosi garanci pasurore që të hetojmë në gjendje të lirë. Ndërkohë sa i takon akuzave, Ilir Beqaj u ndal tek restoranti Zona brenda Kalas të Tiranës, që s'pak thot se Ilir Beqaj ka investuar tre shuma të konsiderueshme për mirëmbajtje, si edhe për automjetin tip Tuareg. Unë gjithmonë hipi pasagjerë se nuk kam patent. Një makinë të tillë mund ta përdor pa probleme të ardhurat që kam. Mund të përballoj jo shpenzimet e kësaj makine, por disa të tilla me të ardhurat që kam. S'kam arsye ta fshe. Sa i takon restorantit kur është futur bashortja tek Zona, ishte fat që një mik i përbashkët kishte interes për të bashkëpunuar në biznes. Kjo për faktin se shihej si mundësi për t'u ofruar për shkak të njohjeve me klientë të serës së lartë. Në dalje të gjykatës, avokati Ilir Beqaj, Ermal Juzeira, i tha se SPAQ-u ka kthyer në qëllim personal arrestimin e tij. Mëtej, Juzeira shtoi se një masë tillë i pamundson Beqajt mbrojtjen për dosjen tjetër të sterilizimit dhe deklarimeve të tij në komisionet hetimore. Besoj që ka arsye të tjera, se zoti Beqaj është penguar që të vazhdoj leximin e fashikujve të sterilizimit dhe pse është penguar tani që të shkoj në dy komisionet e kuvendit për çështjen e shëndetësisë. Mos të shkoj në kuvend. Kjo është arsyeja pse zoti Beqaj u mor një masë ekstreme e papërligjur për arrestin e tij në burg. Atëherë zoti Beqaj i mohoi akuzat, i bëri disa pyetje prokurores, e cila nuk i dha përgjigje pyetjeve të zotit Beqaj. Ky Beqaj dhe personat e tjerë sqaruan edhe faktin se si në bashkëpunim sa SASPAQ-u me Ministrinë e Kulturës kishin organizuar një event. E gjitha kjo është një tentativë për ta denigruar si figurë, për ta nxjerrë si person që mund të akuzohet edhe për vjedhje nga më minimalet, nga më të voglat, për të penguar zotin Beqaj që të vazhdoj që të punoj për çështjen e sterilizimit. Por nga ana tjetër, si pas prokurorisë posaçme, Agjencia Koordinimit të Fondeve të Huaja, ku Beqaj ishte drejtues, ka hapur një tender për ceremoninë mbylljes së një aktiviteti të turizmit të qëndrueshëm, prokurim që është realizuar edhe nga Ministria e Mjedisit. Por në rastin e parë fondi i dhën ka qenë shumë i lartë, po ashtu SPAQ-u ka zbuluar se festa është realizuar nga kompania që në fakt vazhdonte ta kishte Beqaj, edhe pse aksionet bashkëshortja e tij i kishte shitur ose falur.